Përshëndetje të ndëruar televizionistë të Drita Televizion, do të jemi bashkë në këtë edicion informativ. Ju njohim me zhvillimet e ditës. Protestat që po zhvillohen në Tiranë kundër rritjes së çmimeve në opinionin e kryeministrit Edi Rama shkojnë paralel me interesat e Rusisë, pasi këtu tërhiqet vëmendja nga lufta në Ukrainë. Në një takim me pensionistët, kreu i qeverisë tha se në Ukrainë luhet jo vetëm fati i një populli, por i gjithë Evropës, dhe protestat të tilla janë një tur për Shqipërinë. Në ditën e verës, kryeministri i vendit Edi Rama takoi një grup pensionistësh për të folur me ta mbi paketën e rezistencës sociale, por vëmendjen më të madhe i akushtoi protestave poshtë së tij. Sepse kjo protest është një protest që e shëmton Shqipërinë. Duke shkuar më tej me bindjen e tij kundër këtyre protestave, Rama tha se ata mund t'i pëlqejnë Rusisë si mënyrë për të harruar atë që po luhet në Ukrainë. Këtu bëhet një protest që mund t'i pëlqejë Rusisë. Po. Mund t'i pëlqejë. Sepse kjo është një nga pjesët e strategjisë së asaj lufte që njerëzit në vendet që mbështesin Ukrainën fillojnë të ngrihen në protesta ekonomike. Dhe me protestat e tyre ekonomike të harrojnë se çfarë luhet atje. Se atje nuk luhet fati i Ukrainës. Atje luhet fati i Europës. Atje nuk luhet fati i një populli që quhet populli i Ukrainës, atje luhet fati i gjithë popujve të Europës. Rama deklaroi se qeveria e tij është e vëmendshme ndaj problemeve sociale, duke theksuar se kriza energjetike nuk u shfaq tani. Ai kujtoi se ekzekutivi prej kohësh ka marrë një pjesë të konsiderueshme të barrës financiare për faturat e energjisë dhe do të vazhdojë ta bëjë pavarësisht protestave. Do kishte një zgjidhje, po se bëjmë dot? Që atyre që dalin atje, t'ia uçonin faturën e energjisë reale. Atyre që dalin atje, që marrin mikrofonin dhe atyre të tjerëve që ndjekën mbrapa, t'ja uqonim një muaj faturën reale të energjisë, i thoshim paguen tani. Paguen tani. Atëherë do t'ju dukej pompa e karburantit si biberon qumshi. Kryeministri pranoi se shumë protesta më parë, si ajo e kundër armëve kimike, ajo e studentëve, por edhe ajo kundër taksës në rrugën e kombit, kanë patur diçka të drejtë, duke thënë se gjithnjë ka respektuar institucionin e protestës. Rama kujtoi se dikur në protesta qytetarët shqiptar janë vrarë. Nga Elbasani, ku roi ditën e verës, Sali Berisha ka pasur edhe një mesazh për Lulzim Bashën dhe të gjithë përkrahasit e tij, ku thot se bashkimi vetëm i demokratëve duhet bërë përmes votës së lirë. Deklaratat e Bashës duke fatëruar humbjen më 6 mars Berishës, ish kryeministri është përgjigjur se kjo është një përplasje e stisur mes bllofit dhe votës së lirë, por që në fund Bashës do i mbes bllofi në derë. Në ditën e verës, të cilën e përdori si një simbol për përpjekjet e demokracisë përfitore, ish kryeministri Sali Berisha përcolli mesazhe politike dhe u shpreh se demokratët duhet të bashkohen rreth votës së lirë. I pyetur nëse do të sakrifikohet, duke u tërhequr për idealet e Partisë Demokratike, Berisha tha se ka një përpjekje për të stisur përballjen mes votës së lirë dhe bllofit dhe shtoi se atyre që e bëjnë këtë do i lër bllofin në dorë. S'po mbroj asgjë tjetër përveç votës së lirë. Ka një e vërtetë është që ka një përpjekje për të stisur një përballje midis votës së lirë dhe bllofit, por atyre që e bëjnë këtë do t'u lëm bllofin në dorë. Dhe absolutisht mesazhi më i shkëlqyer është bashkimi i demokratëve rreth votës së lirë. Një urim Berisha e pati edhe për protestuese që, siç tha, për gjatë këtyre ditëve kanë reaguar kundrejt asaj që e cilësoi një politikë të pashpirt që përdor luftën në Ukrainë për rritjen e çmimeve. Për shqiptarët kjo ditë të sjell ndrimin e madh që ata presin me padurim, ndrimin e narkoshtetit dhe rivendosjen e shtetit ligjor. Mbështetjet e Sali Berishës kanë shkuar sot në selin e Partisë Demokratike. Ata janë prezantuar si antar të degës 8 të Partisë Demokratike në Tiranë dhe kanë kundërshtuar deklaratën e kreut të degës se Lulzim Basha ka mbështetjen e tyre, duke i kërkuar të largohet. Mes tyre ishte dhe ish trupoja i Berishës, Sali Lusha.
Një pjesë e anëtarëve të njësisë numër 8 në Tiranë kërkojnë largimin e Lulzim Bashës nga drejtimi i Selis Blu midis tyre u shfaq në oborrin e Selis Blu dhe i shtruproja e Sali Berishës Sali Lusha, i cili si ishte parë që nga ngjarjet e dhunshme të 8 janarit në këtë seli. Sali Lusha u pa të hynte dhe të dilte me dy gishtë lart, mbështetësit e Sali Berishës shkua në Selin Blu për të kërkuar dorëheqjen e kryetarit Partisë Demokratike Lulzim Basha. Blofet dhe fasadat që po luhen sot në selin e konfiskuar të Partisë Demokratike vetëm e dëmtojnë më shumë këtë forcë politike. Këta janë anëtarët e Degës 8, ky është vullneti i demokratëve, këta janë njerëzit të cilët e kanë shkarkuar Lulzim Bashën dhe po këta anëtarë janë sot ata që kërkojnë hapjen e procesit dhe bashkimin e Partisë Demokratike për të shkuar në një gardë të barabart për cilin do që aspiron dhe kërkon tjetë kandidat për kryetari Partisë Demokratike dhe të shkojmë të balafaqohen me votën e antarësisë Partisë Demokratike. Paketën e rezistencës sociale kundër pasojave të luftës, kryer Partisë Demokratike Lulzim Basha e ka quajtur një tallje të qeverisë me qytetarët, që sipas tij nuk bën gjë tjetër përveç i zhytë më tepër në mjerim. Basha thotë se ajo që përmban paketa është lëmosh për qytetarët dhe jo një ndihmë e vërtetë. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha e konsideroi të pamjaftueshme paketën e rezistencës sociale të prezantuar nga qeveria. Në një postim në rrjetin social Facebook, Basha thotë se Edi Rama vazhdon të tallet me qytetarët me gjoja paketa shpëtimi, por është e njëjta skem siç bëri në kohën e pandemisë, ku shumica dërmuese shqiptarëve u zhytën në mjerim. Qeveria ka parashikuar të shpërndajë lëmosh te grupet të kufizuara që po mbijetojnë, kur në fakt rritja e çmimeve prek të gjithë shtresat dhe do të zhysë në varfëri qindra mijëra familje. Edhe pse situata është zi, Basha thotë se ka zgjidhje. I kam propozuar kohë më parë dhe i kërkuam që të marrë masa, sepse shqiptarët janë aq të varfër sa nuk i përballojnë dot kostot shtesë për të përmbushur nevojat bazë. Mjafton të shohësh vendet fqinj për të kuptuar se ka zgjidhje që ndihmojnë të gjithë qytetarët. Kuvendi i Maqedonisë së Veriut ka miratuar ligjin për uljen e aksizës për karburantet dhe tatimet mbi vlerën e shtuar nga 18 në 10%, po kështu ka vendosur për ulljen e TVSH-s dhe për ushqimet bazë nga 5 deri në 0%. Sipas Bashës, ndërkohë që Rama bën sikur po ndihmon qytetarët në këtë kohë krize, qeveria po programon më shumë taksa, do të rikthej taksën për biznesin e vogël dhe një sër taksash të tjera që do të rëndojnë edhe më shumë gjendjen. Me lëmosh nuk zgjidhet kriza, ajo vetëm thellohet edhe më shumë. Edhe pse vëmendja është përqendruar në ditën e verës, në Tiranë ka vijuar dita e 6 e protestave kundër rritjes së çmimeve, ku qytetarët janë mbledhur me pankarta në duar përpara kryeministrisë. Ndërkohë gjatë ditëve të kaluara ka patur protesta në të gjithë vendin, ku nuk kanë munguar as përplasjet me policinë. Protestuesit kërkuan lirimin e vëllezërve të tyre, të cilët sipas tyre janë arrestuar kot. Më kujtohet një djalë nga Hasi, 22 vjeç, të mërkurën e kishin arrestuar kot, sepse koka ti duke i qikë si pas prensë. Në do bura, hajde ta fusim në komisera. Unë jam një qytetar si gjithë të tjerë, po nuk kam dërmon të rriqem. Nuk do të rriqem për vetë time dhe për gjitha ta njerës që janë më të dobët se sa unë, se nuk din as shkruajnë as lexojnë, se shteti i ka shtypur. Kijeni parasysh, do ditë kur të flini, se në këtë vot po rrini për familjet, për fëmijët. Bordi Kombëtar i Administrimit të Karburanteve ka vendosur një çmim fiks se sa duhet qitet karburanti. Në rast abuzimit të çmimit të karburantit, bizneset do të gjobiten me gjob, të cilat variojnë nga 2 milion lek për bizneset që tregtojnë me pakicë deri në 10 milion lek për shumicën. Në rast përsëritje është parashikuar edhe heqja e licencës së tregtimit. Deri më datën 15 mars, Bordi Kombëtar i Administrimit të Karburanteve ka vendosur një çmim fiks se sa duhet të shitet nafta, gazi si dhe benzina në këtë kohë lufte që po jetojmë, dhe nëse kjo nuk zbatohet, parashikohen gjoba për të gjithë bizneset. Gjoba do të variojnë nga 2 milion lek për ata që tregtojnë me pakicë, deri në 10 milion lek për shumicën dhe të gjithë paratë do të shkojnë 100% në buxhetin e shtetit. Në rast përsëritje, është parashikuar edhe heqja e licencës së tregtimit, institucioni i cili është ngarkuar kjo detyrë për vjelin e gjobave.
është inspektoriati shtetëror i mbikëqyrjes së tregut. Në rast të mos respektimit të çmimit avan përkatës të vendosur nga bordi, zbatohen sanksionet e mposhtme. Shoqëritë e tregtimit me shumicë të produkteve të naftës dhe gazit dënohen me gjobë në masën 10 milion lekë. Shoqëritë e tregtimit me pakisë të produkteve të naftës dhe gazit, të cilat nuk respektojnë çmimin tavan përkatës të vendosur nga bordi, dënohen me gjobën në masën 2 milion lekë. Në rast përsëritje, masave të mësipërme të përcaktuara në shkrojen A dhe B të këtij neni, i shtohet edhe heqja e licencës së tregtimit, thuhet në vendim. Ndërkohë, të gjithë kompanitë kanë detyrim që të mbajnë rezervat për 90 ditë në avans për të shmangur një krizë të mundshme të mungesës së produktit. Nëse kjo nuk ndodh, atëherë biznesi përjashtohet për një periudhë 3 vjeçare nga mundësia për të marrë pjesë në një tender me gjob për 50% të vlerës së produkteve rezervë që i mungojnë. Të gjitha shoqëritë që tregtojnë me shumicë produkte dhe nën produktet e naftës dhe gazit janë të detyruara të marrin përmbajtjen e rezervave përkatëse sipas përcaktimeve në legjislacionin në fuqi dhe të ofrojnë këtë shërbim të pandërprerë në përputhje me vendimin e bordit. Të gjitha shoqëritë që tregtojnë me pakicë produkte dhe nën produktet e naftës dhe gazit janë të detyruara të marrin të gjithë majsat e nevojshme për të siguruar furnizimin e pandërprerë të konsumatorit qytetarit në përputhje me vendimet e bordit. Mosmarrja e masave nga shoqëritë private sipas përcaktimeve në pikat 1 dhe 2 të këtij neni dënohet sipas legjislacionit në fuqi dhe në këto shoqëri përjashtohen nga procedurat e prokurimit publik për një periudhë 3 vjeçare nga Agjencia e Prokurimit Publik, thuhet në aktin normativ të publikuar në fletoren zyrtare. Deri në datën 15 mars, çmimi i naftës në vend do të jetë 217 lekë, ai i benzinës 217 lekë, ndërsa gazi 93 lekë për litër. Ky ishte vendimi i marrë nga Bordi Kombëtar i Administrimit të Karburanteve në mbledhjen e tyre të parë me furnizuesit e naftës në vend. Do të jetë inspektorati shtetëror i mbikëqyrjes së tregut që do të bëjë monitorim në pikave dhe që do të ndëshkojë për çdo shkelje. Ylian Muça, Roland Leshi, Elsi Ramko dhe Roland Belba janë shqiptarët të arrestuar në Itali. Ata dyshohet se financonin aktivitetin e Genz Ballës dhe grupit të imamve. Sipas mediave italiane, shqiptarët dyshohet se kanë mbledhur dhe dërguar para për të financuar aktivitetin terrorist të imamit të xhamisë Xhamia e Letrës në qytetin e Kavajës. Genzi Balla, i dënuar me 17 vite burg për rekrutimin e 10 luftëtarëve të dërguar në Siri. Katër shqiptarë u arrestuan nga policia italiane në zonën e Barit pasi dyshohet se kanë mbledhur dhe kanë dërguar para për financimin e veprimtarisë terroriste të imamit të një xhamie në Kavaj, Genzi Balla, i dënuar me 17 vite burg për rekrutimin e 10 luftëtarëve të dërguar në Siri. Në arrest shtëpie kanë përfunduar Ylian Muça 31 vjeç, Roland Veshi 37 vjeç dhe Elsi Romaku 33 vjeç, gjithashtu Ronald Belba 37 vjeç. Ylian Muça ishte personi në krye të skemës së grumbullimit të parave për të financuar terrorizmin dhe dhe Ramku ishin në rolin e ndërmjetësit dhe Roland Belba, që sipas mediave fqinj ishte kunati i Muçës në bashkëpunim me dy persona të tjerë në Shqipëri, i transferonte paratë, siç ishte zbuluar në një rast në një çantë dore të fshehur në një kamion në bordin e një traketi. Sipas autoriteteve italiane, me paratë grumbulluara nëpërmjet rrjeteve sociale, përfshi dhe WhatsApp, grupi i Genz Ballës do të kryejë akte terroriste. Operacioni goduar ushtari i padukshëm nisi hetimet në prill të vitit 2020 nën bashkëpunimin e drejtorisë së policisë së perëndimit të terrorizmit të huaj dhe drejtorisë antimafjes e antiterrorizmit të Barit. Hetimet e bazuara në teknikat moderne të monitorimit të komunikimit në web kanë identifikuar se 4 shqiptarë mbështesin propagandën xhihadiste dhe kanë gjetur prova si e shpërndanin komunikatat dhe dokumentet të përkthyera në shqip të ish liderit të Shtetit Islamik. Dokumentet në shqip redaktoheshin nga imami shqiptar i dënuar Genzi Balla. Gjatë hetimeve u zbulua gjithashtu se si ky grup e konsideronte COVID-19 si një ushtar i vogël i Allahut, i dërguar për të ndëshkuar perëndimorët. Hetimet në Shqipëri për grupin e imameve të veçshpallur u drejtuan nga prokuroria Elizabeta Imeraj dhe Gledis Nano, asa kohe kreu i antiterrorizmit, sot drejtori përgjithshëm i policisë së shtetit. Aktualisht Genzi Balla ndodhet i izoluar në regjimin 41 bis për shkak të rrezikshmërisë që paraqet. Vjen një blok të shkurtër informacionesh nga vendi. Ministria e Shëndetësisë së Kosovës, sipas Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike të Kosovës, informon se përgjatë 24 orëve të fundit janë kryer 812 testime, nga të cilat kanë rezultuar pozitiv 18 qytetarë. Gjatë 24 orëve të fundit fatmirësisht nuk është shënuar asnjë rast i vdekjes, ndërsa janë shëruar 54 qytetarë, duke çuar numrin e përgjithshëm të shëruarve në 223.096. Në të gjithë qytetet e Kosovës përgjatë 24 orëve të fundit janë dhënë 45 doza të vaksinës.
Ndërsa që nga fillimi i procesit të vaksinimit, në të gjithë Kosovën janë dhënë 1.817.721 doza të vaksinës. Deri më sot 818.361 qytetar janë vaksinuar me dozën e dytë, ndërsa janë dhënë 98.063 doza përforcuese dhe doza të treta të vaksinës kundër COVID-19. Aktualisht në Kosovë numërohen 637 raste aktive. Shërbimet e komisariatit të policisë Fierë në vijim të punës për kapjen e personave të shpallur në kërkim për veprën penale dhuna në familje, bazuar në informacionet të siguruar në rrugë policore, arrestuan shtetasin Robert Bego, 42 vjeç banues në Hamalit të Fierit. Për këtë shtetas, gjykata e shkallës së parë Tiranë me vendimin e datës 23/11/2021 e ka dënuar me një vit burgim për veprën penale dhunë në familje, pasi ka ushtruar dhunë ndaj ishtë dashurës së tij. Ky shtetas ju dorëzuar drejt turist vendor të policisë Tiranë për veprimet të mëtejshme. Komisariati i policisë Kavaj në bashkëpunim me prokurinë e rrethi gjyqësor Kavaj organizuan operacionin policori ku duar shtektarët për goditjen e veprimtarisë kriminale në fushën e vjedhjes. Vjedhjes me dhunë e armë vjen në prang nga dy autorët e dyshuar të cilët kërcënuan me armë administratorin e lokalit për të mos kallëzuar krimin dhe vollën në kërcënimin e armës celular të katër klientëve në lokal. Njëri prej tyre me precedent të theksuar kriminal në fushën e armbajtjes pa leje, të vjedhjes, mashtrimit dhe kanosjes. Organet policore zbardhën edhe disa vjedhje të tjera të ndodhura më parë nga këta shtetas. Të dy shtetasit e arrestuar dyshohen të kenë kryer një sër vjedhjesh të ndodhura në Kavaj, Tiranë, Kukës dhe Kruj e Puk. Strukturat hetimore të komisariatit të policisë Kavaj në vijim të punës për zbardhjen e vjedhjeve me armë dhunë dhe vjedhjeve të thjeshta të ndodhura më parë, bazuar në informacionet e grumbulluara në rrugë operative, në bashkëpunim me prokurinë e rrethit gjyqësor Kavaj, bën të mundur kapjen dhe ndalimin e shtetasve me inicial BD 33 vjeç, banues në Thuman, Kruj dhe shtetasi me iniciale SV 28 vjeç banues në Tiranë. Këta shtetas në një lokal në Golem kanë vjedhur televizore sende të tjera dhe pas disa ditësh kanë shkuar përsëri në lokal dhe kanë kanosur me armë zjarre administratorin e lokalit për të mos kallëzuar, gjithashtu në kërcënimin e armës me qëllim që klientët të mos tregojnë ose të mos njoftojnë policinë, u kanë marrë 4 klientëve aparatet celular dhe janë larguar. Po këta shtetas kanë vjedhur një banesë në Kavaj, si dhe kanë tjetërsuar duke i çuar për pjesë këmbimi në Kukës disa automjete të marra me qira. Njëkohësisht dyshohet se kanë kryer një sër vjedhjesh në disa qytete të vendit, ku vijon puna hetimore nga strukturat e policisë në disa qytete të vendit për dokumentimin e tyre. Gjatë operacionit policor, shërbimet e komisariatit të policisë Kavaj në bashkëpunim me komisariatin e policisë Kruj, në cilësinë e provës materiale gjetën të fshehur në Thuman të Krujës armën e zjarrit Kalashnikov, një sasi municionesh luftarake dhe një shumë parash prej 700.000 lekë shtërinj, të dyshuarat të përfituar nga shitja e sendeve të vjedhura dhe makinave të marra me qira duke i tjetërsuar në pjesë këmbimi. Materialit kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë Kavaj për veprime të mëtejshme procedurale, për veprat penale vjedhja me dhunë, mbajtje pa leje dhe prodhimi armëve, armëve shpërthyese dhe municionit, vjedhja dhe kanosja për të mos kallëzuar, kryer në bashkëpunim. Vazhdimit të tjera informacione, Rusia është afruar mëtej në kufirin pra NATO-s, ndërsa Kievi është bombarduar gjatë NATO-s, ku janë shkatruar shumë banesa. Sot mbahet raundi i 4 të negociatave mes Kievi dhe Moskës, ndërsa të dyja palët negociatore kanë shprehur optimizëm, se mund të arrihet një gjë konkrete midis tyre. Rusia është afruar mëtej në kufirin pra NATO-s, ndërsa Kievi është bombarduar gjatë NATO-s, ku janë shkatëruar shumë ndërtesa. Presidenti Ukrainas Zelenski i bëri thirrje NATO-s të mbyllë hapësirën ajrore, për ndryshe raketat e Rusisë do të bien edhe në territorin e tyre. Sot mbahet raundi i 4 i negociatave mes Kievit dhe Moskës, ndërsa të dyja palët negociatorë kanë shprehur optimizëm se mund të arrihet një gjë konkrete mes tyre. Takimi ka nisur dhe po zhvillohet online përmes një videokonferencë. Rusia ka izoluar Ukrainën nga tregtia ndërkombëtare detare, duke bllokuar në detin e zi, ndërsa Australia njoftoi sanksione të reja të hënëm për oligarkët rus, biznesmenët kryesorë dhe antarët e familjeve të tyre. Në total 33 persona u goditën me sanksione, duke përfshirë pronarin e klubit të futbollit Chelsea, Roman Abramovich, CEO i Gazprom,
Aleksi Midër dhe Dimitri Lebedev, kryetari Rosia, një nga transportuesit më të mëdhej në arorë të Rusisë. Ditën e djeshme raketat ruse kanë bombarduar një bazë ushtarake në Javoriv, afër kufirit polak. Ky sulm ka alarmuar NATO-n dhe SHBA-n, të cilat janë shprehur një zëri se do të mbrojnë çdo territor që është pjesë e Aleancës Atlantikut të Veriut. Nga sulmet në këtë bazë humbën jetën 35 persona, ndërsa nga Moska zyrtare viktima të quajtur mercenar të huaj, diu vra dhe gazetar amerikan Brent Renaud, i cili më parë kishte punuar për New York Times, fituesi Schmidt Pulitzer në gazetari. Shtetet e Bashkuara pritet të ushtrojnë presion mbi Kinën për të distancuar nga Rusia për luftën në Ukrainë, mes raporteve se Moska i kërkoi Pekinit të duronte pajisje ushtarake për pushtimin e saj. Jake Sullivan, këshilltari i sigurisë kombëtare i SHBA-s, do të takohet me Yang Jiech, një antar i byros politike të Partisë Komuniste Kineze në qytetin e Romës. Reporterët e SHBA-s thonë se Moska ka kërkuar Pekinit armë dhe ndihmë financiare pas pushtimit të Ukrainës. Shtëpia e bardhë është shqetësuar se Kina mund të minojë përpjekjet perëndimore për ndihmuar Ukrainën sipas burimeve të CNN. Zyrtarët amerikani thanë Financial Times se Rusia kontaktoi Kinën në fillim të pushtimit të saj muajin e kaluar. SHBA po përgatitet të paralajmërojë aleatët se Kina mund të jetë gati të ndihmojë Rusinë, duke minuar përgjigjen e perëndimit ndaj luftës. Ambasada kineze në Washington e holli poshtë raportin, por nuk e mohoi atë. Situata është shqetësuese, tha Liu Pengyu, një zëdhënës. Prioriteti është të parandalojmë që situata tensionuar të përshkazohet apo të dalë jashtë kontrollit. Kina do të përballet me pasoja nëse ndihmon Rusinë të shmangë sanksione, thot këshilltari amerikan për sigurinë kombëtare. Zyrtarët amerikan po vëzhgojnë Kinën nga afër për të parë nëse ajo do të veprojë për ndonjë kërkesë për ndihmë nga Rusia. SHBA paralajmëron se çdo përpjekje ardhshme kineze për të forcuar Rusinë në luftën e saj ose për të dëmtuar Ukrainën do të përballet me sanksione. SHBA thot se Kina do të përballet me pasoja të rënda nëse ndihmon Rusinë në pushtimin e Ukrainës, shkruajnë mediat amerikane. Mediat amerikane, duke cituar zyrtarët e Washingtonit, thonë se Rusia ditët e fundit i ka kërkuar Kinës posaçërisht pajisje ushtarake, përfshir dronët. Në një intervistë për CNN, këshilltari i sigurisë kombëtare i SHBA-s, Jake Sullivan, tha se ata po komunikonin drejt për drejt privatisht me Pekinin. Ne nuk do të lejojmë që kjo të shkojë përpara dhe të lejojmë që Rusia të ketë një rrugë shpëtimi nga këto sanksione ekonomike nga çdo vend, kudo në bot, thaj. A i shtoj se ndërsa SHBA-t besonin se Kina ishte vetëdijshme se ullhiksi Rus, Vladimir Putin po planifikonte diçka për para se të ndolte pushtimi, Pekini mund të mos e ketë kuptuar shtrirën e plotë të tij, sepse është e mundur që Zoti Putin t'i gënjente ata në të njëjtën mënyrë, siç gënjej europianët dhe të tjerët, tha Sullivan. Në përgjigje një zëdhënës i Ministrisë së Jashtme në Pekin, Zhao Lian, tha se SHBA po përhapte dezinformata. A i shtoj se qëndrimi i Kinës ka qenë gjithmonë i qëndrueshëm dhe se Kina po luante një rol konstruktiv në nxitjen e bisedimeve. E gjithë kjo ndodh ndërsa sot pritet të takohen në Rom këshilltari amerikan i sigurisë kombëtare Jake Sullivan me krye diplomatin kinez Yang Jiechi për të diskutuar rreth sulmit të Rusisë ndaj Ukrainës dhe ndikimin e tij në sigurinë rajonale dhe globale, tha një burim në dijeni të takimit. Ministri rus i financave akuzoi vendet e huaja se duan ta falimentojnë Rusinë përmes sanksioneve. Sanksionet perëndimore ndaj Moskës për luftën e saj në Ukrainë i dhanë një goditje të paprecedent sistemit bankar dhe financiar të Rusisë. Ndërkohë që Rusia ka arritur përpjekjet për të parandaluar daljen e parave nga kufit e saj dhe për të mbështetur rublën, e cila tashmë ka parë një rënje të shpejtë të vlerës përkundrejt dollarit amerikan. Ministri rus i financave ka akuzuar vendet e huaja se duan ta detyrojnë Rusinë në një dështim artificial përmes sanksioneve. Në një deklaratë, ministri i financave Anton Siluanov tha se ngrirja e llogarive në valutë të Bankës së Rusisë dhe e qeverisë ruse mund të konsiderohet si dëshira e një numri vendesh të huaja për të organizuar një faliment artificial që nuk ka bazë reale ekonomike. Disa banka ruse janë ndaluar nga sistemi ndërkombëtar i pagesave SWIFT, ndër sanksionet e tjera si përgjigje ndaj pushtimit të Ukrainës. Agjencia e vlerësimit Fitch javën e kaluar uli vlerësimin e borxhit sovran të Rusisë, Motej, duke paralajmëruar se vendimi pasqyron pikpamjen se një falimentim është i afërt. Qeveria do të paguajë 117 milion dollar për dy prej obligacioneve të saj në dollar të mërkurën. Pretendimet se Rusia nuk mund të përmbush detyrimet e saj të borxhit sovran janë të pavërteta, tha Siluanov. Ne kemi fondet e nevojshme për të përmbushur detyrimet tona. Ministria e Financave tha se kishte miratuar një procedurë të përkohshme për të lejuar bankat të kryejnë pagesa në valutë huaj, por tha se mundësia
e kryerjes së këtyre pagesave do të varet nga sanksionet. Disa banka ruse janë ndaluar nga rjeti ndërkombëtar i pagesave SWIFT, duke penguar përpjekjet për të lëvizur para jashtë Rusisë. Nëse pagesat nuk janë të mundshme, tha Siluanov, Rusia është e gatshme të bëjë pagesa në rubla, sipas kursit të këmbimit të Bankës Qendrore të Rusisë në ditën e pagesës, duke përfshirë eurobondin e saj të emetuar që nga viti 2018. Sanksionet perëndimore ndaj Moskës për luftën e saj në Ukrainë dhanë një goditje të paprecedent sistemit bankar dhe financiar të Rusisë, me një pjesë të madhe të rezervave të saj valutore të ngrira. Rusia ndërkohë ka arritur përpjekjet për të parandaluar daljen e parave nga kufijtë e saj dhe për të mbështetur rublën, e cila tashmë ka parë një rënje të shpejtë të vlerës kundrejt dollarit amerikan. Britania është gati t'i afrohet luftës kundër Rusisë nëse Vladimir Putin sulmon një vend të NATO-s. Kjo është deklarata e sekretarit të shëndetësisë së Britanisë, i cili tha se çdo lloj sulmi, çdo gjë që prek territorin e NATO-s ose ndikon në NATO në mënyrë të rëndësishme do të ketë një përgjigje të ashpër. Britania është gati t'i bashkohet një luftë kundër Rusisë nëse Vladimir Putin sulmon një vend të NATO-s, u zotua sa i diavet. Sekretari i Shëndetësisë së Britanisë paralajmëroi Kremlinin këtë mëngjes se do të kishte një përgjigje të rëndësishme ndaj çdo agresioni. Rusia nisi sulmet me raketa vetëm 12 milje nga kufiri polak me Ukrainën, duke rritur frikën për një konflikt të ri global. Varshava është pjesë e Aleancës Ushtarake Mbrojtëse për 30 trupash, e cila përfshin gjithashtu Mbretërinë e Bashkuar, SBA-n, Francën dhe Gjermaninë. Zoti Javid tha, ne kemi qenë shumë të qartë që në fillim me aleat të NATO-s, se nëse ka ndonjë lloj sulmi në territorin e NATO-s, atëherë do të jetë luftë me NATO-n dhe do të ketë një përgjigje të ashpër. Edhe nëse vetëm një majk puce e një ushtari rus hyn në territorin e NATO-s, atëherë do të ketë luftë me Rusinë dhe NATO do të përgjigjet. Kjo nuk ka ndryshuar gjatë gjithë këtij konflikti dhe do të kishte një përgjigje të rëndësishme nga NATO nëse do të kishte ndonjë lloj sulmi nga Rusia. Mesazhi ynë ka qenë shumë i qartë që në fillim, çdo lloj sulmi, çdo gjë që prek territorin e NATO-s ose ndikon në NATO në ndonjë mënyrë të rëndësishme, atëherë ne do të përgjigjemi. Mbrojmë forcat ruse që luajnë më shumë 30 raketa në bazën ushtarake Javoriv, pranë Lviv, në perëndim të Ukrainës. Sulmi në bazën ku instruktorët e huaj po ndihmonin ukrainasit vrau të paktën 35 persona dhe plagosi 134 të tjerë. Njerëzit që jetonin anën polake të kufirit mund të shihnin qartë shpërthime që ndriçonin qiellin. Javën e kaluar ministri i forcave të armatosura James Happy, një ish major i ushtrisë, tha se Putin do të ishte i dëshpëruar për të shmangur luftën me NATO-n. Ai tha se aleanca do t'ia kalojë plotësisht ushtrisë ruse, si në aspektin e teknologjisë ashtu edhe në numër. Aleatët e NATO-s përfshir Britaninë dhe SBA-n kanë forcuar masivisht dislokimet në Europën Lindore muajt e fundit. Zoti Javid tha gjithashtu se bombardimi i spitaleve nga ushtria ruse më mbush me zemërim dhe përbën krime lufte. Ai shtoi, janë mizori të tmerrshme, Putin do të mbahet përfundimisht përgjegjës me siguri nga gjykata ndërkombëtare. Vretit e tij vinë në mes të një rritje të tensioneve pasi forcat e Kremlinit bën gjithnjë më të dëshpëruara për të thyer rezistencën ukrainase. Rusia ka humbur më shumë se 12,000 trupa gjatë pothuajse 3 javë luftimesh, si dhe qindra tanke dhe avion si pas vlerësimeve të Ukrainës. Zëvendës ndihmës sekretari i shtetit të SBA-s, Gabriel Escobar, në një deklaratë të tij tha se Mali i Zi mbetet një objektiv tërheqës për Moskën dhe se Rusia është prej kohësh një forcë destabilizuese dhe një burim dezinformimi në Ballkanin Perëndimor. Mali i Zi mbetet një objektiv tërheqës për Moskën. Kjo është arsye pse Shtetet e Bashkuara dhe partnerët e saj euroatlantik duhet të shtojnë përpjekjet për të kundërshtuar veprimet armiqësore të presidentit rus Vladimir Putin. Kështu ka deklaruar zëvendës ndihmës i sekretarit i shtetit i SBA-s dhe i dërguari special për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar. Ai tha për Vjesti se e njëjta ideologji e gabuar e shtyn Kremlinin të ngadalësojë dhe të parandalojë integrimin euroatlantik të Ballkanit. Sipas tij, Rusia ka qenë prej kohësh një forcë destabilizuese dhe një burim dezinformimi në Ballkanin Perëndimor, duke theksuar se gjithmonë kanë nxitur tensionet në Bosnjë dhe Hercegovinë. Malizi duhet të ndjekë Bashkimin Evropian dhe të zbatojë plotësisht sanksionet ndaj RT dhe Sputin, të cilët po e përhapin dezinformatat dhe propagandën të rrezikshme për të justifikuar luftën e paprovokuar të Putin, ka thënë ai. Ndërkohë, qeveria malezeze i është bashkuar sanksioneve të Bashkimit Evropian kundër Rusisë. Malizi ka mbyllur hapësirën ajrore për avionët rusë që nga 4 marsi. Të nderuar teleshikues të Drita Televizion, kjo është gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Bashkë do të takojmë në edicione të tjera informative. Deri atëherë, mirë takofshëm.